Një specialist të kardiografisë përveç me Çollarit, një jurist të drejtës ndërkombëtare, Qirkoja është diplomat, është i vetmi që mund të plotësojë disi kritere sepse është diplomat edhe jurist. Kemi edhe Artur me Çollarin, të tjerët janë komplet jashtë për atë punë që po shkojnë. Është Armand Skrapi, edhe ai është diplomat, edhe ai nuk e di, ai ka qenë për Evropën, po le të themi që është brenda investiturës së vet. Po ti s'ke një jurist të drejtë. Ore mund të marrësh juristë të drejtës detare me qira, më i merr nga Italia, më është një vend që s'është interesuar. I merr dhe bile mund të ta afrojnë me shumë kënaqësi ata sepse ata e kanë problem këto kanë përballë. Mund ta marrësh nga Turqia, po mund ta marrësh nga Kroacia që janë vende mike të tyre dhe kanë, por nuk është konsulenca. Se mendon se nuk ka konsulencë. Po s'kan më sa ndër konsulencë është ti më thua. Jo, unë e di që ka. Do të më bësh me zor që të them jo, kan. Jo, nuk të bëj me zor se s'kam ndonjë arsye unë që të të bëj me zor. Ty dhe as aq më tepër. Ka konsulencë. Le të thonë një emër. Po është s'është ndonjë problem ta thon këtë emër, edhe po të kenë marrë profesor italian. Kë kan? Ta thon një emër kë kan? S'kan. Lem ti lem teorinë e komplotit. Ka një gjë